Kështu është, që me thonë, ha, kë e lae që aty, a ka më rrotullu, a ka më çu, që matë matë e 2 muj hiq më rrotullu, a pet ulke, e pa dora e djathtë ju dredhke, e me të shmajtë në thatësirat i hanke, shka ish me lugë e dhasha, ma kë do të me shy, me pampersa, me cevin e ujtë, qështu. Që sa vjetë je martu me këto ti? Që 45 vjetë për bëj me të nënën muj me dytin. Tha edhe ma herët që je smut edhe vetë. Jam për veshve, për të më thonë që jam e operune, njëherë me rrezetim, dy herë i kom thy, 5 vjetë i baj me një kërrik, që jam operu për bëbreve, po she 4 ditë i dije one që jam konë në spital. Që u marrë me ta, unë për veti s'di me kallzu. Jo, a? Vallahi, ju, që thëjnë, e kom qitë vetin pasht, të ju interesu për ta, ndi qysh frigën ta. Për po, vetë vetën. E pas e ke di shumë, e pas ke di shumë. Vallahi, që me thonë, më ka respektu, e kom respektu. E që je martu ti këtu, e të kanë gjitë me dëma me ja, mëseta? Ja, me mëset, me mëset. Me mëset. Që shto konë kismet. Edhe... Fëmi s'keni pas asnjëherë? Asnjëherë. Fëmi s'kemi pas. Jo, valla që... Zoti ishin malë këshin Fortina, aj këshka po t'i nshajke, po t'i nshajke, se me zërtë kur një sen s'më pja marshe. Kur një sen, se për probleme kështu, kushte s'kemi pas, me di qëfar kushte, se gjatë shpijën e vjetër jemi kanën, kushte s'kemi pasën që atu i mrena banja që s'kum pas, po, vetëm Isha konë e knashtë edhe në qatë shpi me konë, vesh nështë isha konë. Vesh nështë, po dhe? Vesh nështë isha konë. Po kusa jeni konë në atë shpi, a jeni, a u konë shtash? Ja, ke smu të zemrës, se, po du me thonë, tash 10 vjetë me, mas vitit ri qaj muj, qysh i thujnë n'gushta? Janar. Ja, ja, mas vitit ri, po mas kërrikit. A, mas kërrikit? Po mas kërrikit, gusht. Po du me thonë, me 14 gusht, i 10 vjet i ban që ka pas problem për zemrës. Për zemrës, po. Tani, hajt, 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 në 5 vjet, mas vitit ri ka ba, herën e dytë. Po kështë për para, kur e koni ri, dhe më ka punu, e po, ka punu në fabrik gypave, ka punu në shkollë, korrele, mirë bollo kanën, që thujnë send, kur gjë s'ka pas tjetër. Para 25 vjet, a se di, edhe i thati ka pas pilsit në luks. Po mirë, me sukses. Po kështu kushtet, a i keni të rëmna, dhe më për jetesë, keni, dhe më thonë, harxhe? Për harxhe, për këtu, më kanë pru, po bërë që të vesh, mua ma shumë, po më knashë që respekti, se që po mi bin, se edhe familja, po vëlloj edhe djali kunatit, më ka thonë, mjet hatri, me hjek keq diçka, mos më më lajmëru ti mue, mjet hatri, Po bërë që të vërës për djallit kunatit, bërë që të vërës pritmeve, bërë që të vërës për abolantës, vallai, Zoti e abolanta që më kanë një mue. E kam qikën e vllavt në abolant që më punon, e kam renë e vllavt që më punon në abolant, prapë edhe një djali vllavt të konë në abolant që ka punu teknik, tash është drejtor në shkollë. Të fillore, qështu. Po, a mujna me i me po pak? Po, lirisht, po. Lirisht, ina, e shumë i bëllëm. As që e din që ho lajmëru dikush. Po, kolica është e tia, po? Po, kolica tina, që është në qëtë kolica qes, e shti e loj me qëtë kolicë, e nxerri pi banjës me ta, vetëm kolicë të ashtu në vetë që matë e 3 muj vetë së në qes. Jo, a? Vallaj ju. E kum pravu një disa, e kum qitë, po edhe një tri herë e kum rëzu. Po, a? Po, vallahi, po ka Tash po të ndihmon dikush me qitë kolica? Vallahi, që shtu kush po mundet, kush po mundet, një grua kojshive që tu është bile me Shqipnijës, aja, aty ardhë më më mu, që shtu. Hajde, mirë se veni. Mirë se gjetë. Që të burrë jam. Po nërë, po të... A je mirë, si je? Qështu. A po vonësh? A je lulla, si je? Kë, si peshe? Zoti të ndihmoft. Qështu. 75 vjetë, ha? Po. Jam më sa kom mujtë. Zoti të ndihmoft, Luke. Amin. Amin, amin. Që me po.